Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Mjaft komentuat sikur kam zbukuruar një zombi. Ariola Demiri shpërthen keq ndaj komentuesve. Pas eksperiencës së saj në Big Brother VIP, Ariola Demiri vazhdon të jetë në qendër të vëmendjes së publikut. Në çdo dalje të saj ajo shfaqet shumë e kuruar në look dhe gjithmonë në formë. Mirpo disa ndjekës e akuzojnë se e përdor Photoshop për editim të fotove të saj. Aktoresa së fundmi ka reaguar ndaj këtyre akuzave duke shpjeguar se ndërhyrjet e saj nëpër foto është vetëm për të rregulluar efektin e ngjyrave. Ajo shprehet se është nënë e tre fëmijëve dhe është normale të ketë imperfeksione, por ajo nuk shqetësohet as pak për to. Nuk kam nevojë për filtra as për Photoshop për të fshehur nga ju. Unë e dua veten time me të gjithë imperfeksionet e mia. Mos harroni, tre fëmijë njerëz. Mi kanë dhuruar, i kam lindur unë. Do të kem striat, celulit dhe kjo s'me heq as nuk më shton bukurinë. Mjaft komentuat mbi fotot e mia sikur kam zbukuruar një zombi me efekte. Kam zbukuruar thjesht ngjyrat e fotos. Na keni lodhur me këtë gjyqin e komenteve si të jeni profesionistë editimit të fotove. Është shprehur e revoltuar aktoria.